Okej, okej, që thonë, që thonë, për bëj një vlog, për bëj një vlog, ma shumë e shumë, kërkisët, për me bëj një vlog në Maldive, për bëj, më falë që e kumar ka shumë ku, po, e kumë lana pak vidan që me lezë, e ka lezë, me përmi 31 views për goti 2 dit, edhe i ka morë minjerë përmi 1000 lojka. Para si me vazhdu me këtë video, që dish me thonë se jeni të ri, shkonja dhe bëne, subscribe, pra, edhe në kështë një mushë shumë jena goti për me po 25.000 dhe tani edhe 30.000 që bëne subscribe, edhe nëse keni po like videon, bëne një edhe like videon, edhe nëse do një vlog tjetër, do të me bëne një milojka tjerë. Tashtë, që po shirë gjelë brimi, jam jashtë, është ora 10:30, edhe rubi me bobin tem është, pra, flejt, unë e kumë dollë, mom një ka dollë ma herët, pra jena me dy familje, është dhe familja a Jonit. Për oqë tashtë më nëgjesi u kryu, se në dhejtë e gjusë kryu, të është goti 11 ora. E o momin e i paska pru të shtoneve do burë, e paska leon goti, pej atjehit. Shtu që ta këthej kamerën, ta këshu që ka në ka pru, mami im. Okej, pro që këshin e ka pru do cupcakes. Në një cupcake këm do këtë që kjo, do bu këm do këtë i ka ly me djathë dhe se në rëna. Edhe dy kësim, dy palacin ka me qokoladë, me nutil. Unë jën edhe, vishë pak të jënë zënë të njëtë edhe qëto, pra, dhe me thonë, qëmë të një hongër këtë familjes temë, unë pe marë vetëm, shpak t'ilo qëto qëto, unë pe marë vetëm një kësë, një ose dy, edhe po shkoj tani edhe ju të regoj ma shumë. Okej, ta ho shpejtë edhe vazhdojna. Njerëz, e përfundova pro më njësën një hongëra palacink, edhe tashtë jëmë të shku ka recepcioni, pra, është një 5 minuta me hitës, edhe pra është kejtë në gjungë, ama prapë se prapë, në shqyqyrë zotit që në videon e me aeroplan, kërkus të ka thonë, ja po prive, që ashtu, ja kështu, se këmë thonë edhe aty, ju po do një me pëna po, ju po do një me po, një vlog Maldive, unë e bëj një vlog Maldive, është për juve, tashtë, kokën e do pastruhe se kamaliera e sene, shtu kështë që për nolli, edhe shime kur të qëkoj, kur të jesë një 2 minuta, disa të më rrija atje. Oke, shime. Një fakt i shpejt për i shullin që jëmë qëtash, e ku emrin pra Vela Saru në Maldives, edhe është qaqi vogël, pra që është veç kjo hotel, veç hotel jonë, në këtë i shullin, edhe mund është me hecë këtë i shullin, me ekspliru këtë i shullin, për ma pak se një orë, ashtë gjysore, 40 minuta, mund është me rarë atë rrotu, pra që s'ka është deti anej, deti kënej, unë e kom dhomën 1.30, pra për të regoj se zbeso që kom ardhë është ne kështu edhe, kom ardhë me pengua në sen, kështu që ka pëllot dhoma, jënë përmi 30 dhoma këto, edhe përse ishë edhe njerë që thash është i vogël, pra ja më do këtë pisho nanën tem, pra të shkoj të akqyre të foli me to, të shkyre më ku kena më loj, ku kena me nejtë sot. Okej, vazhdojna. Okej, pra do nabim vënë më do këtë qëto syza, se vishë në hije, po më i mi qelë syte, shumë dilë, pra i kam qëto. I kumë po dhe dokumente, një 2-3, që një filok, betash do nëmi e prap më lëpa, që a bënë më nëjë të regu bukurit e Maldives, a bënë më nëjë të regu bukurit e Maldives. Se njërë, që? Që? Pra, që kjo është, qështu është rreth e rotulli i shullit, është qështu. Në disa vende ko është ma interesante, në disa vende pak jo që është interesante, po është pak ma basic. A moj, je, follow në Instagram, @lartbucalio, se, po në follow atë, po e po asë foto, e o kina e po shtë është do kjo buhe, ja, shumë kullë. Okej, bro, që, jam të recepcioni, shtash? By the way, po, jam të hecë, ish pak. Jam të e të zdojtë, pro qërë një fanë të mija. Masi, gjithka është zdojtë, pro, sumë, s'ko kërkon asfalt, s'ko kërkon kere, s'ko kërkon kur gjo, që në në kishë bro komët, pro, po e që dojtë. E nisi më lo dora, për që e thamë vynë tripodi. Pro, që këtë qëto është, kë, është recepcioni, edhe është një parë kamarieri, që në e thirë mama mija,
Si ta shoh kam e qitër në vlog. Okej, pra, që. Dhe pak pritni. Dhe pak pritni. Qërë në prot jem? Që mu duk si jem dhe jem. E s'di pse. Pra prit, që ta këthej kamerin? Pra që ku e këtu në fillim, që atje recepcioni, qëtu për me pisene, edhe... E kena pra këtu më ull, një sholla së që kjo muzikë copyright, që që po më nuna me ike. Ja pra, në qëto qëto ullë më notën, që atje, që atje, qëto, qëto, kuloqa, edhe qëto të ashtë përshkoshi, jëtë është bazeni, pra në është bazeni, gjithë është ullë volin zetë, ta një qani është edhe, është edhe deti, pra. Unë ullë në qatje, po ka ullë dikosh, që që duna më ullë qatje, edhe, je po ullë në po rri pak, edhe se halo azajoni asë kërkush të që, vazhdojmë tani. Gjithë që e pot edhe prej, pro, edhe prej fotov në vazhdemi, më kom hi live edhe në YouTube edhe në Instagram, pro, vetë so me, po rrijët, që di qa pëkejtë so jem fletë që me bu, që ta është nashta, po hi pak mu jo në bazen, po nuk jo mi sigur, që që jo po hi vala po gjuna njerë, i kom syzat e për bazen sumim, po nëse du për që amull me eksploru e sene në ujtë, në anej, në deti, për me syzat ma shumë se djekin pak syt, kështu që, je, hajde vazhdojna në me vlog, po vishta deshim a icën, po vazhdojna me një gjuajti të troshtër. Okej. Hajtë se e ka me o qëto, pra ta mununa me shti telefonit, të është pak. Qëka në se e le o qëto, a mëj me prejkë. Okej, nice. Okej, hajtë, vazhdojnë Matrixa, që si... Ja, okej, vazhdojnë. Okej. Nuk jam të po sen, se e kom qatë seni për mi. Qëto një, dë, qëtetin, që bazeni. O, vishak, më s'kom gjevë nëjse një, okej, një, dë, le. Nice. Pro, flok që ta vishë më borë, të që, të dhe që pa, priti për qërë, që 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 kënë onë një ide për me bo Madreda, qërë? Qërë, tash, edhe, që shto, edhe buhën, tash, që të shku të utirë, të bo Madreda, pro, ka shikom këtë lakta që të shien edhe qëtu. Po je, kujti rrinë mirë flokët kur t'johën. Në do njerës dhe po shumicës jo. Okej, pra, ta këthej kamire nda nej, edhe që në gjithoj dhe pak në rrujë dhe tani, ta marrë nëj pishkirë dhe të shyre qa po bëj. Okej, je, vazhdojmë. Nice. Okej, nëse një të më një, unë e po dalë, tjerëna, edhe të një takë qyri dhe isa të qote dhe ajonë, o që me bu. Okej, nice, gjigji. Tashtë e potë pak të klipa, flokë që i kom halon lëmë, edhe, je, pro, jam pa ma i sësene, tashtë jina të shku pro para dhomës, që e si delë, si da ka ndesh dhomë, pro, nëse që kështë kanë dhomë hjenë, që të është me njerë diti, tashtë. Po, janë të shku që atje se ma qëllë, ma pak njerës, ma fort e kejtë. Edhe e kom pash para dhomën, e kom dhomën para. Shku që mëjë me shku, me morë kamerën, a ta një bo që ma fort. Shtu që je, vazhdojmë tani. Okej, vazhdojmë, s'lo di që me thonë tjetë. Okej, pra, qëtu është dhoma e Ajonin, 207, edhe... Që dyre në këmë në lënë qëto më taku, qëto që, ina qëto, që kjo është do ma tina, na që a mujna me bo, është më të ndu qëto. Edhe bo, që të këkan? Okej, pra, qërë në djemë, që kjo është ma lybe,
Qëto, që aty është rubi edhe motrët e ajonit. Edhe sot, dita e 30 e kohë, këtë ditë të lëkë, këna me nëllu qëto. Unë pelo për shkirin të jam që aty e. Po po hi nuj. Ishtë qëkoj, ta që që të majit që aty e të prind. Okej, okay. Hajt. Nice. Vazhdojnë apëro. Ta është, jam të shku për villës të ajonet, jam të dollë, ka më mërë mes një 5 minuta, edhe ka njës në odhim të kompë, në si më të e këtës, për shko lirje, se nuk më bjen shpesh me hitë në për gjungëll, edhe se në feriza e skena ta është, që fedin e s'ko zonë, skena veç asfalt, loq, uj, që ta shë dhe deti, qëto që jam të shku deri në pak më larkë recepcionit me ble një par syza, se besoj që e denë që Maldive mund është me eksploru në rrujë e sene, kështu që pas syza së më po bëjt sen, syza të rrujë po mbinë shumë të vojla, se on e kryt so, të riher ajë, që po shkepi ble një par syza, shkruj në mërë dhomës, s'pja o bëj pa jetë vlogin, kështu vish me t'jo alkazu rrugën e sene, kështu që po e. Qërën e së më besut, që Leleko, pra edhe që ati është ajo farë qitura, se nga shopi që me ble syzat. Pra edhe njerë që Lili këpër e të nolla. Kumet, që sëj bukur. Okej, okay, haj qëkoj ti për ti marë dhe vazhdojnë atani. U që muj me gjithë edhe asi për e morë frymë në ruj. Shumë e fort, okej, okay, vazhdojnë. Është një problem, është një problem. I mora këtu po duna me kalu që anë edhe që ko është kë. Hajde shola së dhëtë në isen. Fuck, ek. Ek po është zotin ek. Se om të të ishme të bosen, po vëq po du me ikone. A më nëshme me ik? Du të në ik. Ok, ti shko që anë, më po shko ikme. Ok, hajtë se më thonë po vëq anë, hajtë. Hajtë, tonë shokë e, hajtë. Njëri mirë, koka. Let's go. Ok, pra, djemë që so fort është që e morra syzet edhe ato për e morë ujë për fri. Pra, s'paguj të asë një cent, masin tha është për hotelit, op një ditë para se me shku du të mikë. Ok, ta marrë një pije dhe ta thiri një kërë mu më që atje, se jëmë shumë i lotë dhe kam që në ka një sëmë dhimë. Vazhdojmë. Gjithë, ora o dikon 5 edhe jam pra me Ajonin edhe Rubin. Edhe tashtë kem të i të dhoma e këtina me marrë që topin e futbolit është topi futbolit Amerikan of, që bërë që amë kape. Zdi bëlja u po. E morëm se me lupak në për bazen, se s'por rihet, a pedin, pedin një qysh është jeta. Edhe tashtë nga të nëllvish, onë e jam të lënë telefonin në dhomë. Pro veshti me mushi, se kom 13% se kumën e të ndi të në live në Insta edhe në YouTube. Insta lartë bucaliu, e dhe njo. Edhe tash, pëllom më mush, pëllom më mush, jo që të poshtë në dyat. Pëllom më mush telefonin, edhe vi prap, pra, kur ti tani në dhomë për mulloj mua se vi prap një orë pa telefon me lu me top. Merë një notification telefonin më falë. Okej, okay, vazhdojnë në matrix dhe, tongë. Djema dhe vojza për mojnë shëllë qëtë se shumë terë. Besoj që muzika kopira që që mund nëna me kry shpejt. Jo ma jonin këtu është edhe është ora. Nale telefonin edhe ma tashe orën e janë. është 9:20, e? 9:50, më falni. Edhe shpesoj që të ju për që vlogët e rritash. 9:50, në rrinë ashtu dhe një 2 orë, se njësër për qomi ka në 10, 9, që shtu diqka. Editova një video, ne? Editova një thumbnail, ne? Kështu që tasht, po editojnë ashtë edhe një video tjetër, nuk i dihet, por dina të familjën e kom pak ma qanej që të. Edhe je Matrixa, shimi, ljëpë të vlogë, që kështë vlogë?
Okej. Djema dhe vojza, tash është dita tjetër edhe që po shihet. Është pra ditë, ka dalë dielli sen, është e hënë edhe i është ja ka nisur shkolla në Kosovë, në Shqipëri, në plot vende, ama masione nuk jam duna mi bodë sen online. Kum pas fiks ishtë një orë mësim online, mi bodë dhe tyra dhe sene, o ta shdolla prap, o shadesh me përfundu vlogun të, s'kam tjetër që kam e asi, e kum pas një njëri specifikisht, të thonë, shkova 3 herë në Maldive, e asë një herë nuk e, e qëta në qështo, e asë një herë nuk e kum qitë një story. Tasht, unë masi ku marrë 1000 lojka, ku më thonë që do një me bo një vlog, 1000 lojka. Masi 1000 veta ka dosh me po një vlog, unë e boj, se më të e bo për veti. Shimin vlogun tjetër, follow në Instagram. Tungë!